Trajneri i kombëtarës shqiptare Gianni De Biasi ka publikuar listën e 24 lojtarëve për ndeshjen e parë kualifikuese Euro 2016 ndaj Portugalisë. Kjo sfidë do të luhet me 7 shtator në orën 20:45. Shqipëria ka rënë në një grup të vështirë me 5 skuadra, ku bëjnë pjesë edhe Portugalia, Danimarka, Serbia dhe Armenia. Në listën e publikuar nga trajneri italian bie në sy jo pak ndryshime. Këto të diktuara edhe nga mungesat e detyrueshme për shkak dëmtimesh. Kështu, Migjen Basha, Armando Sadiku dhe Alban Meja nuk mund të ndihmojnë kombëtaren në këtë transfer të vështirë, sepse janë duke u rikuperuar nga lëndimet. Po ashtu, një tjetër titullar i padiskutueshëm i kuqezinjve, Valdet Rama, nuk është ftuar, pasi vetëm një ditë më parë arriti të nënshkruante me një skuadër të re. Rikthim në kombëtare bën Ervin Bulku, që ka munguar në sfidat e fundit miqësore, ndërsa për herë të parë vjen Taulan Xhaka, një futbollist ky i pajisur me pasaportë shqiptare prej kohësh, por për shkak dëmtimesh nuk ka mundur të debutojë akoma me Shqipërinë. E reja në sulm mban emrin e Bekim Balajt. Shkodrani nuk e ka për herë të parë grumbullimin me kombëtaren. Megjithatë, nuk mund të thuhet se ka qenë për herë zgjedhje e De Biasit. Konfirmohet në radhët e kuqezinjve edhe sulmuesi Sokol Çikaleshi, që tashmë është transferuar në kampionatin kroat. Ashtu si edhe Debatik Curi, që është bashkuar me Tiranën në sezonin e ri. I shumë diskutuari Emiliano Villa, lojtari i Partizanit, për të cilin De Biasi tha se ka bërë hapa pas me rikthimin në kampionatin shqiptar, e ka ruajtur vendin e vet në kombëtare. E veçanta tjetër ka të bëjë me rikthimin e Burim Kukelit në ekipin ton përfaqësues. Lojtari në fjalë ka kaluar një dëmtim të rëndë dhe prej shtatorit 2012 nuk ka mundur të jetë pjesë e kombëtares. Prurje re që ftohet për herë të parë në kombëtaren e madhe është edhe ajo e Herolin Çalës, që luan në kampionatin norvegjes. Ai kishte veshur fanellën e ekipit Shpresa dhe tashmë i jepet mundësia të tregojë veten me përfaqësuesen e madhe. Në mbrojtje nuk figuron Loret Sadiku, lojtari shumë diskutuar, i cili kërkoi garanci nga menaxheri kombëtarës Alban Bushi për të qenë titullari pa diskutueshëm, gjë e cila nuk është pranuar nga stafi drejtues i kuqezinjve. Ndaj me sa duket është hequr përfundimisht dorë prej tij, edhe pse u bë çmos për ta pajisur me pasaportë shqiptare. De Biasi konfirmoi se objektivi primar për skuadrën është kualifikimi i mundshëm në Europian, por çdo gjë duhet bërë hap pas hapi. Sa i takon Portugalisë, trajneri i kuqezie vlerësoi atë si një skuadër shumë të mirë dhe Shqipëria do ta ketë shumë të vështirë.